Ministri përmendi një ekip i ri që ka filluar punën brenda strukturave më të larta të policisë së shtetit dhe që do të merret me teknologjinë e informacionit aty, që përkatësisht janë drejtoritë të departamentit të teknologjisë informacionit policinë e shtetit apo drejtoria e hetimit të krimit kibernetik etj etj. Kush është ky ekip i ri që përmend ministri i brendshëm? Drejtuesi është Ervin Muça, i cili duhet jetë emëruar në datën 17 ose 18 qershor, informacion për datat sakta dhe për procedurën se si janë emëruar zoti Muça dhe ky ekip i ri që përmend ministri i brendshëm. Nuk kemi dot, kemi kërkuar në policinë e shtetit gjithë praktikën e mënyrës se si është emëruar ekipi i ri dhe si është zbatuar procedura, a ka qenë ajo konform ligjit, po ende nuk kemi një përgjigje dhe nuk besoj se do të kemi një përgjigje për këtë. Zoti Besian Tonuzi, drejtori sistemeve në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, në fakt zoti Tonuzi ka qëndruar në detyrë vetëm një muaj dhe është larguar me dorëheqje. Universiteti i Tiranës është formimi i tij, Fakulteti i Ekonomisë, Dega Menaxhim dhe Administrim Biznesi. Ecim më tej. Ervina Gjana, drejtore në drejtorin për etimet e krimit kibernetik në departamentin e policisë kriminale, në drejtorin e përgjithshme të policisë së shtetit, arsimi i saj është fakulteti i inxhinierisë dhe informatikës. Sigurisht që le të themi këta janë emrat për të cilët flitet në ekipin e ri. A kanë këta persona apo a ka ky ekip i ri duhet mos pasur informacion ende se si është bërë procedura atyre dhe nëse ka pasur shkelje, ai do të thonë, a janë zbatuar të gjitha procedurat ligjore për emërimin e tyre, ai përmbushin ata të gjitha kriteret për detyrat që kanë marrë, nuk e kemi këtë informacion, po i vetmi informacion që kemi që mund të ngrejë një dyshim për papajtueshmërinë apo diskutimin e këtyre emrave për detyrat që kanë marrë, janë hetimet e mëparshme të prokurorisë për dosje apo për çështje që ne i përmendëm në pjesën e parë që kanë të bëjnë me krime të rënda dhe ngjarje publike që kanë tronditur opinionin publik dhe shtetin shqiptar, që kanë qenë rjedhja e të dhënave në situatën e tatimeve apo më pas krimet kibernetike, të cilë sulmet kibernetike iraniane, çështje të cilat janë hetuar nga prokuroria. Zoti Muça është njëri prej tyre që ka qenë në hetim në gjendje të lirë. Kemi disa dokumenta që në fakt na tregojnë sepse është pushuar çështja ndaj zotit Muça, por edhe ndaj zonjës Gjana me argumentimin që prokuroria ka përdorur në atë kohë kur kjo çështje është pushuar. Në 2021 nga aktet hetimore paraprake të administruara ka rezultuar se shtetësi e dyshuara Eni Qiriako ka filluar punë drejtorinë e përgjithshme të tatimeve në datën 20 regjia ju lutem mos më hiqni materiale, duhet i lexoj deri në fund nëse i nis. Ky është një dokument i prokurorisë së Tiranës për skandalin e pagave, ku është proceduar zoti Muça. Ky është materiali për mbledhës i asaj dosje. Zoti Muça është hetuar në gjendje të lirë. E vetmja pikë që të ngre dyshime për mënyrën se si janë bërë këto hetime dhe si ka punuar prokuroria, zoti Beçi do të më ndihmoj pak, është fakti që njëri nga personat ndaj të cilit është ngritur akuzë, edhe që në mos gaboj ka marrë edhe dënim penal, e ka njoftuar, ka deklaruar në prokurori që e ka njoftuar e prorin e saj në atë kohë për çfarë ka ndodhur dhe e prori i saj ka qenë zoti Muça. Po zoti Muça është hetuar në gjendje të lirë dhe më pas kjo çështje është pushuar. Po kështu zonja Gjana ka pasur një tjetër dyshim, po themi, nga prokuroria në një tjetër dosje dhe në një tjetër çështje, edhe për të është, dhe me thonë dhe ajo, gjatë hetimit i ka krijuar bindjen organit të akuzës, se ka mbajtur një qëndrim jo rigoroz, po themi, me punën e saj, duke shfaqur pa kujdesit qarta në sjedhjen ndaj sendeve në prosi shtetërore. Këto fakte duhet mbajnë parasysh si shkelje të mundshme administrative, por gjithsesi prokuroria në atë kohë ka vendosur të mos e filloj materialin kallëzues. Është më keq se pushimi. Më keq se pushimi, ma analizo pak. Këto janë materialet që ne kemi arritur të marim para nga ta arkiva e prokurorisë për këto dosje, ku edhe zoti Muça, edhe zonja Gjana kanë pasur janë marrë, le të themi, në hetim. Para të themi kush janë ta prokuroria. Para se të vim, se ka shumë rëndësi.